Ishin 37 ditë të gjata për Greqinë për të parë çfarë ka ndodhur me këtë vrasje. Zoti Guri, edhe një herë përshëndetje. Përshëndetje. Pam çfarë ka ndodhur me vrasjen e Caroline Crouch dhe nga bashorti i saj Babian Agnostopoulos, i cili pasi është arrestuar i ka hedhur akuzat për vrasësit që ishin shqiptar. Menjëherë komuniteti u foli menjëherë për origjinën shqiptare të vrasësve, por nuk ka qenë kështu. Flasim pak çfarë ka ndodhur këto ditë dhe le të themi është ofenduar komuniteti shqiptar në Greqi pas këtyre akuzave. Nuk është hera e parë që ndodh një incident i ngjashëm. Fatkeqësisht edhe në të kaluar ka patur viktima të dhunës brenda familje apo të grabitjeve me pasoj vdekjen, të shpive të dhunura dhe të pronarëve të tyre. Ajo që ishte dëshpërueshme në këtë fakt është që këtë radhë 37 ditë Komuniteti Shqiptar në Greqi përjetoi një situatë shumë psikologjike të rënduar, një bombardim nga një grup mediash të cilat janë, mund të themi, deri ekstremit djathtë, në fashiste e kështu me radhë, të cilat suportojnë disa forca politike dhe fatkeqësisht kryefjala atyre ka qenë shqiptarët egër, vrasës shqiptar, egrësia e vrasësve, shqiptarët janë vrasës, pra një muri lajmesh të gjitha në fakt ishin fake news të bazuara, që kjo është që lë një pikpyetje të madhe, thjesht në dyshimin që autori i vrasjes i përcolli autoritetet greke që grabitësit, pra në bazë të fantazisë të tij, flisin gjuhë të huaj, pa e përcaktuar nëse kjo gjuhë ishte shqiptare, bullgare, rumune, serbe apo turke, diçka tjetër. Dhe këtu lind një pikpyetje e madhe, pse autoritetet greke duhet të përcjellsin në opinion apo komente për të forconin mediat me tregtimin se ata ishin shqiptarë. E kuptoj. Ndërkohë, flitet edhe patjetër për debatet edhe zënkat e shpeshta që ka pasur çifti, u përfol për një divorc që është kërkuar dhe më pas është përfolur për një siguracion jete, për të cilin siguracion ishte edhe arsyeja kryesore përse ai vrau bashortën. Cilat janë ku qëndron e vërteta deri më tani, çfarë thot policia greke? Është një histori, të themi, pak nëse që kemi përjetuar për filmat e Hollywoodit, që e dim shumë mirë kur hyn interesat mes apo ka probleme në qift, gjithmonë fantazia shfrenon dhe kalon fatkeqësisht edhe në tragedi, siç kemi vrasjen në të radhë. Ende nuk ka një pistë të qartë nëse vrasja është arsye xhelozie apo probleme në qift apo janë interesat ekonomike e kështu me radhë. Ajo që është vërtet e dyshim dhe ose më thënë diçka që nuk mund të konceptohet është gjaktësia e autorit, i cili siç duket i kishte paramenduar, e sajoi vrasjen me gjaktësi, krijoi më pas gjurmë të reja për të shmangur vëmendjet dhe për të shpëtuar drejtësisë greke, duke akuzuar të tjerët, duke arritur në pikën sa ai mbyti qenin e tij pasi kishte mbytur bashortën. Pra kemi një mori veprime të cilat të bën të mendosh ndryshe, dhe këtë e thonë shumë ekspertë kriminalistikën që gjaktësia e tij, mënyra si ai doli në media, mënyra se si u soll informacionet e detajuara nga fantazia e tij rreth tre grabitësve e kështu me radhë, lënë shumë pikpyetje për të parë nëse personi fjalë ishte ngjarje e momentit, pra gjaktësi e sipër, por dyshimet janë sepse ky ishte një veprim i paramenduar dhe madje i mirë menaxhuar në thonjë za më pas për të shmangur çdo lloj përgjegjësi dhe për të fshehur gjurmët e tij. Në momentin që vetë bashorti ka pranuar, pra u dorëzua dhe pranoi autorsinë të krimit, si ka reaguar opinioni publik? Dhe në fakt doja të di, a ishte më e lehtë për publikun grek të besonte që vrasësi ishte shqiptar? Duke qenë që kemi një traditë as pak të këndshme nga ky blok mediash, të cilat gjithmonë sajojnë fake news me objekt shqiptarët, opinioni është shumë delikat, shumë ndjeshëm rreth shqiptarëve dhe gjithmonë është krijuar një psikozë në opinion që shqiptarët janë njerëz që vijnë nga një botë e tretë, janë njerëz që s'kan identitet, janë njerëz që janë të pazhvilluar, nuk kanë kulturë, dhe kjo shet shumë në opinion. Dhe në rastin e fjetë, për 37 ditë, mediat e shkruara elektronike dhe vizive edhe shtypi shqiptarët të kishin në objektiv. Ndërkohë që kur u rezultoi që vrasi ishte një shtetas grek,
çuditërisht nuk u fol më as për grekun, as për shqiptarin dhe as për turkun, por u fol për një 32 vjeçar autorin e krimit bashkëshort. Pra kemi një tendencë edhe këtu në mënyrën se si fshehet krimi. Edhe unë do të përcjell edhe një lajm, nuk e di nëse jeni të informuar, pak ditë 2 ditë më parë ndodhi një incident tjetër, një përdhunim në grup i një 50 vjeçare shqiptare në lagjen Petrano të Athinës, dhe këtu kemi përsëri demaskimin e mediave greke, tendencën e tyre, të cilat e paraqisin atë si një qytetar të thjeshtë, një zonjë e varfër, një zonjë që vjen nga shtetet e dobta, por pa thënë origjinën e saj. Nëse shqiptarët janë kriminala, janë vrasës, janë edhe viktima. Janë ata që vuajnë të gjithë gjë. Dhe opinioni duhet të ndajë dhe të jetë informuar drejt. Nëse i referohemi profesionalizmit, duhet të themi edhe shqiptarin kriminal, që janë të poshtë, por edhe viktimën që është shqiptare. Pra ju patjetër racizmi është gjithmonë duket sikur është shuar pak, sikur është zbutur pak, por me sa duket ekziston ende në Greqi, apo jo zoti Guri? Ka jetim të gjeshëm, dy komunitetet, shqiptar dhe ai grek, pra shoqëria vendase është unike. Nuk ka diferencë me tjetrin, nuk kanë probleme me tjetrin. Problemet shkaktohen ose më saktë krijohen nga grup mediash për konsum të ditës, për konsum të disa forca politike apo disa forca të themi të ekstremit të djathtë. Shoqëria është unike. Ne me shoqërinë nuk kemi asnjë problem. Përkundazi, marrëdhëniet tona sa vjen ditë forcohen dhe kjo fatmirësisht qytetarët tashmë e kuptojnë shumë mirë që pjesa më e madhe e kuptojnë shumë mirë që nuk mund të jenë shqiptarë fajtor për gjithçka. Por këtu kemi një që dhe insistoj dhe gjykoj që duhet autoritetet greke më në fund të kuptojnë që nuk mund të luajnë më duke helmuar opinionin publik dhe ta ludojnë me pretendimet apo me dyshimet që mund të jenë shqiptarë. Patjetër, po ju keni kërkuar në fakt edhe një reagim nga shteti i lëndë. Keni kërkuar të reagojë dhe të kërkoj falje te komuniteti shqiptar. Ka ndodhur diçka nga instancat greke? Komuniteti shqiptar reagoi, gjithë secili nga pozita e tij, pra jo vetëm faktori shqiptar, qofshin këto grupime të ligjshme apo dhe individët, edhe nga pala greke ka pasur shumë reagime, kryesisht nga forcat progresiste dhe ta themi organizatat e majta, dhe është kërkuar që të pakën në mos një falje publike të ketë një indeks, një shenjë për mirësim të kësaj situate, që nuk mund të vazhdohet më në vitin 2021, në shekullin në shekullin e tretë, me mentalitetet të mesjetës. Pra, duhet përforcohen marrëdhëniet. Raportet tona janë të shkëlqyera, nuk mund të helmohen nga ngjarje të tilla, për të përdoren politikisht për konsum ditës, sepse sot ndodhi me shtetasin grek, mund ndodhi me shtetas shqiptar, mund ndodhi me një rumun dhe kështu me radhë. Vrasja, krimi është krim. Nuk ka as komsi, as identitet. Është krim. Është diçka e dënueshme dhe uroj mos ndodhi askujt. E vërtet. Ndërkohë pritet ky reagim dhe nga shteti grek, të shohim çfarë do ndodhi. Më tregoni pak çfarë po ndodh me dënimin e autorit? Autori është në gjykim e sipër dhe këtu ka lindur është hapur një debat shumë i madh, pasi në bazë të ligjit në Greqi që sa i dënohet me burgim të përjetshëm, burgimi i përjetshëm shndërrohet në 7 vjet burg, dhe nëse ai bën 7 vjet burg, pra të detyrueshëm me sjellje të mirë dhe me punën në burg, ai për 3-4 vjet lihet i lirë. Dhe kjo ka të ndryshë akoma më tepër ta themi opinionin publik, pasi nuk mundet një njeri me një gjatësi kaq madhe të bëjë një vrasje kaq makabre, të lënë një të mitur jetim dhe për një periudhë kohore 3-4 vjeçare të jetë i lirë. E kuptoj. Mirë, zoti Guri, unë ju falenderoj shumë për këtë lidhje. Urojmë që mos të përsëriten situata të tilla, derisa të gjetë gjithmonë autori, para se të gjetë autori duhet me pa gjithmonë çfarë thuhet, sepse publiku dhe opinioni publik është shumë i rëndësishëm. Ju falenderoj shumë. Kënaqësia ime, unë do të shtoja në Leoni, ne jemi një shoqëri unike në Greqi, pavarësisht se për disa mund të jemi shqiptar, të bullgar, të rumun, por jemi një, sepse ne jemi këtu duke dhënë kontributin tonë në ekonominë reale, duke dhënë kontributin tonë, ta themi në pasurinë e paluajtshme, jemi këtu, nuk kemi braktisur Greqinë dhe nuk e braktisim, është shtëpia jonë. Ndaj, përposhtë kësaj, duhet të gjithë së bashku të japim më të mirën për shoqërinë, për të pasur një të ardhmë më të mirë për fëmijët tanë dhe për shoqërinë ku jetojmë. Shumë saktë, shumë saktë. Faleminderit edhe për këtë mesazh të fundit që sapo dhat. Gjithë e mirë dhe punë të mbar. Faleminderit.